Partia Demokratike ka denoncuar ditët e fundit me fakte dhe me prova konkrete. Disa nga tenderat e klasifikuar sekret nga ana e qeverisë, në përmjet të cilave kemi zbuluar abuzime skandaloze, maramonse me parat e shqiptarve dhe pikërisht në ditët e tyre më të vështira të pandemisë së COVID-19. Kur gati 1 milion shqiptar sot janë pa punë, janë në pasiguri të jetës dhe shëndetit të tyre, qeveria e Edi Ramos po mendon vetëm si të vjedh me anë të tenderave të klasifikuara sekret me anë të vendimeve të Këshillit të Ministrave, duke mos dhënë asnjë llogari para opinionit publik. Qytetarët shqiptar sot nuk po vuajnë vetëm nga virusi COVID-19, por më shumë po vuajnë nga një qeveri e korruptuar dhe nga një kryeministër i dështuar. Deri më sot, pavarësisht kërkesave të Partisë Demokratike, qeveria ka refuzuar të publikojë kontratat e klasifikuara sekret. Deri më sot, qeveria nuk ka dhënë asnjë shpjegim pse ka bler mbi 200.000 maska dhe mjetet të tjera mbrojtëse për personelin shëndetësor me dy fishin apo tre fishin e çmimit me të cilin ato mund të blieshin në tregun me pakicë. Deri më sot, qeveria nuk ka asnjë shpjegim pse me tender të klasifikuar sekret një mask 8.000 lek me shumicë nga kompanitë Farmanet dhe Euromet, qytetarët mund ta blejnë me çmimin e pakicës vetëm me 4.000 lek. Qeveria sot po bën vetëm propagandë me çdo gjë dhe në çdo kohë dhe nuk ka dhënë asnjë shpjegim pse ka bler me 4 fishin e çmimit të pakicës me një tender po ashtu sekret në bashkëpunim me kompaninë OS Distrimet kitet për testim aq shumë të nevojshme në këto kohë pandemie. Duke i shpallur këto kontrata, sekrete qeveria i ndalon qytetarët që të informohen sa dhe si janë vlerë mjetet mbrojtëse spitalore. Por megjithatë, si çdo gjë tjetër, edhe vjedhjet nuk fshihen dot përgjithmonë. Emisioni investigativ BUM ka zbuluar një anë tjetër super skandaloze të këtyre kontratave sekrete. Maskat me të cilat qeveria ka pajisur mjekët dhe infermierët në spitalin infektiv, pra pikërisht ata që janë në frontin, në vijën e parë të luftës ndaj virusit COVID-19, janë të skaduara që në vitin 2014. Dhe nuk besoj se është surprizë për askënd që pikërisht to maska të skaduara që prej 6 vitesh janë marrë nga e njëjta kompani, pra Farmaneti, e cila është dhe fituese e tenderit të cilin unë e si përcitova, me të cilin qeveria ka bler me 2 fishin apo 3 fishin e çmimit mjetet mbrojtëse për personelin mjekësor. Partia Demokratike e konsideron këtë një krim që vënë në rrezik jetën e personelit mjekësor. Shqipëria është një ndër vendet me përqindjen më të lartë të personelit mjekësor, pra mjek dhe infermier të prekur nga virusi COVID-19. Deri më sot janë më shumë se 40 mjek dhe infermier, shumë prej të cilëve pikërisht nga spitali infektiv. Atëherë lind pyetja, a është e mundur që ky infektim të jetë shkaktuar pikërisht nga maskat e skaduara? Ka shumë mundësi që po. Edi Rama, Ogerta Manastirliu, që kujdesen çdo ditë për të pozuar me mjekët dhe infermierët, të cilët ata i kanë vënë në rrezik, nuk mund të heshtin më. Mbi ta rëndon përgjegjësia kriminale e furnizimit me maska të skaduara të personelit mjekësor të spitalit infektiv. Dokumentat e publikuara mbrëm nga emisioni investigativ BUM nuk lën asnjë vend për dyshim. Kompania franceze e prodhimit të këtyre maskave ka deklaruar krejt qartë që ata, maskat pra, kanë kodin e kësaj firme dhe këto maska janë të skaduara prej 6 vjetësh e nuk duhet, nuk mundet të përdoren më. Sigurisht që është në zgjedhjen e Edi Ramës të flas apo të hesht.
por nuk është në zgjedhjen e prokurorisë. Prokuroria ka për detyrë të veprojë dhe të veprojë sa më shpejt. Prokuroria dhe SPAK nuk mund të bëjnë pushim kur marrin informacione se qeveria po vjedh apo se u ka shpëndar maska të skaduara mjekëve dhe infermierëve të spitalit infektiv duke rezikuar dhe jetën e tyre. Prokuroria e ka për detyrë të zbuloj pavones nëse këto maska të skaduara janë të njëjtat me ato që qeveria ka blerë me dy fishin e çmimit të tregut me pakicë. Në këto kohë krize, prokuroria duhet të jetë edhe më vigjilente, sepse lekët e vjedhura mund të kushtojnë shqiptarëve jetët e tyre. Faleminderit.